Me gazetaren Alba Kepi ndajmë sot një bisedë, na bashkohet në ditar për me Skype-it, mirë se vjen, kënaqësi që jemi në Alba. Faleminderit për ftesë. Pse vjen në Tiranë, jo në Tiranë, do thoja por në Lezhë, Gjorgja Meloni, meqense tashmë kemi edhe një zyrtarizim të vizitës, takimi me kryeministrin Rama do të jetë pikërisht në Lezhë, në Shëngjin. Nuk e di mende nëse do të jetë në Tiranë apo jo, por vizita do të jetë vetëm disa orë. Vizit disa orë që së pari zhvillohet 3 ditë para zgjedhjeve europiane dhe 8-9 qershorit. Këtu jemi në kulmin e ditëve të fundit të mbylljes së kësaj fushate dhe zyrtarisht është konfirmuar se vjen për javën italiane në Shqipëri, po që praktikisht e trafton dhe veten pasi nuk vizitën, pra e ka përqëndruar kryesisht në Shëngjin, ku është ngritur tashmë gati e përfunduar qendra e parë, pra e hotspotit të hyrjes e migrantëve në territorin shqiptar. Kjo tregon pikërisht se është një vizit tipike, propagandistike në kuadër të fushatës elektorale dhe për t'i treguar elektoratit të saj, por edhe bashkimit evropian se ajo e ka gjetur një zgjidhje për të përballuar krizën e migrantëve, fluksin me të cilët sistemi azil kërkuesve në Itali prej shumë vitesh është në një kolaps të plot, e ka zgjedhur duke gjendur një vend të tretë jo antar të BE, si që Shqipëria, për të i transportuar këto emigrant. Pra, tipike propagandistike. Nëse në Shqipëri, mbi emigrantët, mbi qka ka ndodhë për 6 nëntorit, kur në shkuar këj pak dheri sot, sho një heshje totale dhe të pajustifikueshme, pasi mendoj se jemi aktorët kryesor që duhet ishin të interesuar të shihnin se që po ndodhë me një teritor shqiptar që vjet në protektoratin apo në juridikcionin italian për të pak të 5 plus 5 pra për një dekad. Në Itali këtu debati është gjdo dit, gjdo orë mjaft intenzitet, jo vetëm nga forcat opozitare, por dhe nga analistë, mbrojtës lirive të drejtave, të qenie njerëzore, të emigrantëve, të gjithë problematikave që eksperienca aktualitet italian prej shumë vitesh ndjen nga afër. Alba, çfarë shqetëson më së shumti opozitën italiane në lidhje me këtë marrëveshje? Se ne kemi folur vazhdimisht për detajet, edhe Ministria e Brendshme italiane është munduar që të publikojë disa detaje, do të ndalemi edhe më pas. Por në thelb, çfarë shqetëson opozitën italiane? Kosto e madhe që ka për Arkon, për shtetin italian, për publikun italian, pasi supozohet se do të shkojë në 1 miliard euro shuma, ku gjithë këto para mund të shërbenin për të ndërtuar shumë më tepër qendra strehimit përkohshëm e emigrantësh, pasi duhet kujtuar se ne e themi qendra emigrantësh, por nuk janë qendra emigrantësh të cilët marrin angazhimin për të strehuar, janë qendra pritëse. Pritset përkohshme që ato do të riadresohen, pra shikohet si një shpenzim i kohët, kur në Itali me këto shpenzim mund të ndërtohen shumë tepër qendra të tilla. Dhe një edhe në statistike, në Itali ka 10 qendra të tilla, flas për një territor italian, të gjithë territorin kombëtar, 10 qendra të tilla, kurse në Shqipëri, një vend jo antar i BE-s, qeveria italiane po ngren 2 qendra. Pra, shihet një diçka e papranueshme në të gjitha këndvështrimet juridike, administrative, në këndvështrimin normativës europiane. Dhe e dyta e prekupon se publiku italian të paktën qendra dhe qendra e majtë e politikës italiane ka qenë mjaft kritike, jo vetëm me ngritjen e këtyre 2 qendrave tashmë në Shqipëri, por me të gjithë sistemin në mënyrën se si trajtohen emigrantët në këto qendra pritëse. Pra, konsiderohen një regjim burgimi, të cilët janë të privuar nga çdo lloj e drejte, në kushte që shumë herë kanë sjell problematika si vetvrasje, problematika psikologjike, kanë sjell shere të mëdha brenda atyre, kanë pasur momente tensioni. Pra, të gjitha këto janë ato që është ndjeshmëria e publikut italian mbi këto qendra. Dhe fakti se të importosh një skuadër policore, të paktën për momentin thuhet se do jenë 40 punonjës policie, për të garantuar rendi dhe sigurinë publike në këtë qendër, është një prekupim i shtuar se si mund të trajtosh dhe të garantosh lirinë të drejta këtyre migrantëve në një territor të huaj me punonjës policie të importuar nga Italia. E kuptoj, ti e përmendë pak më parë, megjithatë unë dua të ndalem pak më në detaje. Kemi një shtyrje të afatit, jo për fajin ton, ka thënë Rama, por punimet për qendrën pritëse të emigrantëve në portin e Shëngjinit pritet që të jenë të kompletuara dhe të përfundojnë në Vjeshtë, por në Vjeshtë pritet që të nisin edhe lëndrimet e para të anijeve me të paktën 200 refugjatë të parë, të cilëve ju është refuzuar
qëndrimin në Itali, paktën nga 15 shtatori deri në 15 dhjetor është dhënë një datë paraprake, gjithmonë referuar mediave italiane dhe asaj që është publikuar nga Ministria e punëve të brendshme. Meloni kërkon që dy qendrat prise për emigrantët të nisin punën sa më shpejt, më thënë, për qeverinë italiane. Ka një afat konkret se ne e kishim edhe për qeshorin për të nisur e shtym në vjesht, nga vjeshta shkojmë tek 15 dhjetori, datë apo afate konkrete ka, sepse nga Lampedusa në Lesh kemi vetëm një kosto paraprake, 15.5 milion euro. Këtu jemi në shkelje totale të dekretit që të tashmë ligj të aprovuar si nga parlamentin në dy dhomat e parlamentit italian ashtu dhe nga qeveria. Pra, kemi një shkelje totale sepse në letrat apo në dokumentat që dhe kemi përcjellur mediat shqiptare është shkruar eksaktësisht që brenda datës 15 maj dhe jo më shumë 2 javë nga kjo datë, këto qendra duhet të ishin aktive. Dhe fakti se nuk ka ndodhur, do të tregoj pikërisht për mënyrën e lehtë dhe papërgjegjëse që është nënshkruar ky pakt, pasi nuk janë llogaritur se qendra e gjatrit nuk kishte asnjë lloj kushti për të pasur një qendër me kritje emigrantësh, pasi mungonin kanalizimet urave Deza, mungonin kanalizimet elektrike, mungonin kanalizimet e ujit të pijës, e të tjerë të tjerë. Pra, dhe fakti, atyre pamjeve ju që ju shpërndar, po që mendoj se edhe kolegët italianë se do t'a kenë në vëmendje, është se ngrihet qendra në Shëngjin, pothuajse e përfunduar, kurse në Gjado kemi një terren të ndjerë, i cili nuk ka asgjë të përfunduar, kemi vetëm një sheshim apo një nivelim të terrenit, po këto emigrantë që do bërin në Shëngjin, ku do spostohen. Pra, ka një loj, edhe tu duket propaganda, vetëm për të marrë ato imazhet që qendra në Shqipëri është gati, për t'i përcjellë, për t'i shpërndarë në agjencitë italiane të informacionit e tjere tjere. Pra, nuk është respektuar data 15 maj dhe normativa e djeshme e brëndshme ministrisë italiane, ministrisë brëndshme italiane, por dhe normative brëndshme, pra e shpërndarë në brënda ministrisë, të cilën e kanë marrë dhe media dhe është përcjellë dhe si lajmë sot që ju e kishit në kronik, është se është programuar që emigrantët e parë të vinë më pas datës 15 shtator, pra 200 emigrantët e parë 15 shtator. Dhe këtu kemi një tjetër shpenzim. Dhe titujt sot të mediave italiane ishin që lumë parash për qendrat e emigrantëve shqiptarë, pra nuk mjaftoi ai shpenzim gati 1 miliard i llogaritur nga plani financiar i bërë nga të gjitha ministritë përkatëse, por duket se emigrantët tashmë do të mbërrinë në Shqipëri me anije private. Pasi marina ushtarake italiane do të mund t'i marri në ujrat territoriale, ju e thatë në kronik në jug të Lampedusës, faktikisht ata nuk lejojnë të hyjnë në ujrat territoriale italiane. Meren në këndvështrimin për balë Lampedusës, po ndodhen, do të pozicionohet marina ushtarake në ujrat territoriale për balë Lampedusës, 15-20 milje larkë Lampedusës dhe i duhet mbi 50 orë lundrim të mbërin në Shëngjin. Dhe ajo çka aktivistët e mbrojtës së drejtave të njeriut dhe analistët e të drejtës ndërkombëtare të emigracionit thonë se si ka mundësi që ju apo ky shtet antar i BE-s, që është Italia, komplikon jetën e këtyre emigrantëve, të cilët kanë udhëtuar për orë, ndodhen kaq pranë Lampedusës, por i ndalonin në mezë dhe i zjasni rrugtimin dhe dy ditë të tjera, gati tre ditë të tjera për t'i çuar në Shqipëri dhe për t'i komplikuar gjithçka që ata kërkonin të bërin në një vend apo një tokë të Bashkimit Evropian. Pra, gjithë procesi duket mjaft kompleks dhe për faktin e kësaj kosto të shtuar e orëve të fundit, pra 13.5 milion euro për të marrë me qira një anije private, vetëm për 4 muaj, duke bërë një llogarit thjesht për një vit, shteti italian duhet të shtojnë rreth 54 milion euro për të pasur këtë anije private, që në të gjithë hakun kohor të një viti të sjellë këto emigrant të cilët do të udhtojnë të paktë me këta anije 4 herë në muaj. Pra, si pas normativës të Ministrisë së Brëndshme, ndoshta duket e komplikuar, por për ta pasur qartë për publikun shqiptar. Kemi një anije e marrë me qira 13.5 milion euro, që do të udhtoj me këtë kosto për 4 muaj, do të bëj 4 udhtime në muaj, dhe do të sjellë 200 emigrant të cilët do të strehohen, do të udhtojnë nga ujrat territoriale për rreth 2 ditë gjysmë më shumë, për të mbërritur në tokën shqiptare. Prandaj le të shohim se si do të jetë praktikisht
realizimi i këti plani apo këti pakti, kur në, si pas kohës dytë përcaktuar tashmë, ka skaduar Rafati 15 majt, kemi datën e re 15 shtator. 15 deri në 15 shtator deri në 15 dhjetor. Deri në 15, jo, deri në 15 Deniza është pikërisht për të përcaktuar kohën që është marrë me qira kjo anije, por nuk është se domethënë deri në 15 do të vazhdoj. Në 15 është vetëm kohë zjate e kësaj kosto ekonomike që është për anije. Ti e nise që në krye që Meloni do të qëndroj pak orë në Lezhë, vetëm 3 ditë para zgjedhjeve do të kthehet brenda ditës, ne e thamë për shkak detyrimeve dhe angazhimeve të fushatës parazgjedhore të zgjedhjeve europiane. Në fakt, Alba, po e shfrytëzon kryeministra italiane Shqipërinë, qendrat për emigrantët, luftën thuajse e vetme kundër refugjatëve ilegal, apo po ja jep pak edhe Tirana zyrtare këtë mundësi? Se të gjithë mbajmë mend ato vizitat në Lampedusa, Meloni me von der Leyen në vjeshtën e vitit të shkuar, paratë që Italia ka marrë po ashtu për gjatë viteve të fundit për të përballur e vetme në thonjza me fluksin e emigrantëve të palishëm, dhe Shqipëria në një moment i del në krah ashtu siç Rama thot, pikërisht për shkak dhe për hir të marrëdhënies mes dy vendeve, të paktën në këto 3 dekadat e fundit. Unë kam ndjekur gjithë të fushat elektorale, të gjitha forcave politike, dhe të pyetja kryesore, apo kërkesa kryesore elektoratit, të çdo force politike, qendër e djathtë e tjerë, është se çfarë prisnin, për shembull, çfarë prisnin nga këto zgjedhje, presim të zgjidhet kriza problematika e emigracionit. Dhe halli më të madh në këtë pyetje përgjigje, pasi kujtojmë se janë zgjedhje europiane, nuk janë zgjedhje politike që elektorati italian të pretendojë zgjedhje të hallave ekonomike, zgjedhje të tjera e tjera. Janë zgjedhje europiane dhe këtë mështrimi fokusi është ke ajo çka i lidh Italisë më afër me këtë me këto institucione të BE-s. Dhe halli i emigrantëve, kriza e emigrantëve është fokus i të gjitha forcave politike, por halli më të madh e ka Meloni, sepse ajo drejton një qeveri dhe zgjidhja e krizës së emigracionit, siç ju e kujtuat me mjaft me vëmendje se çfarë ka ndodhur në historikun në jetës së saj politike, është premtimi apo flamuri i betejës që ka pasur në fushatën elektorale të zgjedhjeve të 2022-shit, që i dhanë dhe fitore. Italia mbylli vitin 2023 me një fluks emigrantësh rekord, pas një zgjidhje, me një kolaps total, me ato imazhe video, me tragjedi njerëzore, të cilat dhe mediat shqiptare ju i keni transmetuar, që ka ndodhur në brigjet e Mezeut, dhe ngjendet në 2024 përballë zgjedhjeve europiane me një hall të pazgjedhur. Dhe padyshim, përdoret Shqipëria, përdoret ajo çka mundi ka arritur gjatë këtyre muajve, duke forcuar misin me një lider të një partie të madh siç është kryeministri shqiptar, për të pasur zgjidhje të halleve të saj. Por këtu dhe nga ana tjetër deli fituar dhe kryeministri shqiptar i cili në kronika, qoftë për te Adriatikut, por dhe në kronikat europiane, shfaqet si një person i cili po i jep ka dëshmërinë e tij dhe po tregon vëmendje ndaj hallit apo ndaj migrantëve të cilët janë ende në mes Zeut dhe pa një zgjidhje nga vetë institucionet europiane. Në fakt, Alba, me qënë se zgjedhjet për Parlamentin Europian bajen nga data 6 deri në 9 qershora, mund themi sot se Gjorgja Meloni synon të jetë një nga gratë apo një nga zonjat më të fuqishme me më shumë dikim Bashkimin Europian, pare dhe shëmbullin, apo duke ndjekur shëmbullin e Marine Le Pen apo Ursula von der Leyen, i ka shanse të jetë një e tillë? Në Itali zgjidhjet zhvillohen vetëm me 8-9. Në të gjithë harkun e vendeve anëtare është nga data 6 deri në 9. Por dhe këtu unë i mëshoj fort propagandës populiste të Gjorgja Meloni. Pse e them këto? Sepse Gjorgja Meloni është kryeministra italiane dhe në zgjedhjet e kandidaturave të këtyre zgjedhjeve europiane, ajo vendosi veten në krye të listës. Pra, nëse hapim listën e kandidatëve të Partisë Fratelli d'Italia, në krye të kësaj liste është Gjorgja Meloni. Dhe ajo pretendon apo kërkon fort që të zgjedhë të dalin mjaft mirë. E bën pikërisht për të forcuar pozicionin e së djathtës së saj dhe partive të djathta, partive konservatore brenda forcave politike të Parlamentit Evropian, por dhe pse jo për atë që ju thatë. Pra, të jetë një Merkel e dytë brenda institucioneve evropiane. Pasi po përdor dhe një herë këtë flamur betejë që është kriza e emigracionit për të treguar Bashkimit Evropian se unë po mundohem ta zgjidh dhe kam gjetur këtë risi të re përmes vendeve të treta. Por, hilja që i bëhet elektoratit italian është sepse duket e pamundur që një kryeministre, e cila është kreu një qeverie, të argjoj kohën e saj
për të bërë fushatë elektorale, të jetë në krye të një liste, kur e di mjaft mirë që ajo do të fitojë, por dhe do të jap dorëheqje, se nuk mund ta bëj të jetë europarlamentare. Por e gjithë kjo narrativ që përcolla po është për të kuptuar se sa e ndjeshme, sa e zjarrt është betejë e kësaj fushate dhe sa pretenduese është nga ana e Gjorgja Melonit që të jetë apo të dalë fituese. Dhe për dhe një informacion më shumë, si partijë italian, ne kemi mbi 2 javë që, apo të partën 2 javë para votës, nuk mund të publikojnë sondajet elektorale. Por, sondajë i fundit i bërë rreth 10 ditë më pak, Gjorgja Meloni ishte paka shumë në kuotat e përqindje të 2022-shit. Kishte ullur vetëm 1%, kemi një ngritje, pra është rreth 28-29%, kemi një ngritje, një fuqizim të partisë Forza Italia të ishë liderit të saj Silvio Berlusconi, kemi një rënje të partisë Matteo Salvinit, kemi një fuqizim të partisë Partia Demokratike, pra Qendrës Majt, dhe të Lëvizjes Pesyje. Pra, këtu është mjaft e fort gara dhe mendoj se rezultati këtyre zgjedhjeve mund të sjellë edhe një ndryshim të bilancit të forcave politike brenda qeverisjes Melone. E qartë. Alba, unë dua ta përfundoj, duke u ndalur pak edhe tek intervista e para e Arben Ahmetajt, më pas edhe përgjigja e Ramës për akuzat e tij për Rai 3. Patja që hon në Itali, sa edhe në Shqipëri dhe a pritet që investigimit vazhdoj se në Tiranë opozita padyshim do ta shfrytëzojë çdo emër që përmendet nga gazetari por edhe nga zoti Ahmetaj. Ka kërkuar edhe opozita një mocion me debat me kryeministrin në seancën e të njëjtës, por do duhet presim përgjigjen që më gjas ndoshta një interpelancë do të vijë nga ministra Spiropali apo një debat me ministren Spiropali. Ka patur po aq e hon edhe në Itali? Rëfimi që vjen në Itali është se për të treguar publikut italian që të shikoni çfarë bën kryeministra juaj. Kryeministra juaj ka për një pak me një qeveri të korruptuar, me një qeveri e cila pret në zyrat e saj eksponent të mafias, me një qeveri e cila ka brenda saj marrveshje eksponentës të politikës italiane apo dhe vetë ministra të Melonit, të cilët krijojnë në Shqipëri kompani biznesi apo kompani lobizmi dhe e vërteta është se nuk po e bën për të zgjidhur këtë krizë emigrantësh, por po e bën për të realizuar këtë biznesin e tyre. Kuptohet, në Itali nuk ka vëmendje mbi emra, se çfarë kush është Ahmetaj apo kush është tjetër. Po kur përfshihet Rama, po flitet për Ramën? Po, te titullat kryesor ishin kjo, që kryeministri Rama pret në zyrat e tij eksponentë të narkoshtetit, apo se Shqipëria është një vend i korruptuar, duke nisur që nga pamet që ne pam në reportazh pra të kullave të ndërtuara, rreth 7% të cilave të ardhurat kishin ardhur në mënyrë ilegale. Për sa i përket reagimit që pas nga Shqipëria, unë mendoj se u hoq fokusi nga ajo çka duhet të ishte, pra u përqendruar se sa të vërteta ishin apo si kanë punuar gazetarët italian. Mendoj se fokusi ishte për të kuptuar se çfarë po ndodh në atë vend dhe sa i lartë është niveli korruptiv. Sa i përket hetimeve, mendoj se këtu në Itali do të vijojnë, për faktin se kemi një ministër të qeverisë Meloni, Adolfo D'Urso, ministri i Made in Italy, i cili djali i tij ishte në hapun një kompani biznesi në Shqipëri që në 2015, me të cilën rezultonte dhe në ortakëri dhe me emra të njohur apo në lidhje me bashkëshortën e një ministre shqiptare, kemi dhe ish kryeministrin italian Massimo D'Alema, i cili rezulton se është ka bashkëpunuar me qeverinë shqiptare në fushën e lobizmit dhe ai në 2023 ka krijuar në Tiranë një tjetër kompani dhe hetimi është sepse nuk e di, patëm probleme me Albon, por po flistim për reportazhin e Rai 3, po Alba, jemi prapë. Hetimi do të vazhdoj pikërisht në këndvështrimin se Massimo D'Alema ka një proces të hapur, një mega proces për korrupsion të lartë, përsa i përket trafiku të armëve me Kolumbinë, dhe hapja e një kompanie të tillë lobizmi në Tiranë do të sjellë pak a shumë, mendoj, do të ndezë reflektorin e hetimeve dhe mbi këtë kompani që ka seri tashmë në Tiranë. Interesante është shumë se do takohen javën e ardhshme në Kosovë në festën e çlirimit ku edhe D'Alema edhe Rama janë ftuar.
nga partia e Zotit Abdi Xhiku për të festuar atje, kështu që do të shohim edhe marrëdhënien e tyre cila do të jetë nëse do të ketë një komunikim edhe me mediat në lidhje me atë se çfarë është publikuar nga Rai 3. Falenderoj shumë Alba për këtë raportim tëndin, por edhe disa detaje më shumë që na solle nga Italia. Ishte kënaqësi, të uroj një javë të mbarë. Faleminderit. Gjithashtu.